Përshëndetje të nderuar shikues të Radio Televizionit të Kosovës, po takohemi si çdo ditë tjetër edhe sot me intervistën e ditës në kuadër të emisionit Studio Hapur. Jemi zhvendosur nga zyret e RTK-s për të ardhur në zyret e Kuvendit të Kosovës dhe për të diskutuar lidhur me zhvillimet e fundit në Kuvendin e Kosovës, ajo që ndodhi një ditë më parë, pra seanca e thirrur nga opozita dhe zhvillimet e debatet e ashpra e të gjata që ndodhen në atë seancë, natyrisht edhe për zhvillimet e tjera që lidhen me Kuvendin dhe zhvillimet e tjera politike në vend. Me mua në studio, në fakt në zyrën e Kuvendit të Kosovës, përkatësisht në zyrën e grupit parlamentar të LDK-s, është shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Avdullah Hoti. Zotri Hoti, faleminderit shumë për kohën. Po e nisim bisedën me atë që natyrisht sot është ditë e shënuar edhe në Kosovë, është pra ditë zije, për shkak të në nderem të ish presidentit të Shtetet Bashkuara të Amerikës George Bush i vjetër, gjitha shkollat sot e kanë pasur për obligim që të nisin mësimin duke folur dhe duke nderuar figurën e ish presidentit amerikan. Si e vlerësoni këtë vendim? Po, është besoj vendimi i duhur, sepse ne solidarizohemi me familjen e tij dhe me popullin amerikan, sepse kemi borxhe realisht. Nuk ka qytetar të Kosovës që nuk e njeh deklarimin e tij në fillim viteve 90 të vendosis së vijave të kuqe ndaj Serbisë, kashi intervenimit të tegra atëherë në Kosovë, dhe mandej një traditë që ka vazhduar në familjen e presidentit Bush tek presidenti Bush i riu, kur në Tiranë ka thënë mjaft Kosova duhet jetë e pavarur, pra gjithë populli i Kosovës i ka borxh kësaj familje, këtyre presidentëve dhe popullit amerikan. Besoj që solidarizohemi në këtë drejtim dhe tregojmë miqësinë e përhershme që ne kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po në fakt, siç e thatë dhe ju, është pra presidenti Bush i vjetër mbahet mend për atë deklaratën e famshme në vitet e 90-ta që është quajtur edhe si mesazh i Krishtlindjeve për agresionin e atëhershëm të Serbisë ndaj Kosovës. Në fakt bëhet fjalë për një miqësi të hershme pra mes dy vendeve, apo vazhdon edhe më tutje kjo? Unë besoj që në aspektin strategjik, miqësia e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është e palëkundur. Normalisht, kohë pas kohe, ndoshta mund të jepen sinjale, ndoshta jo të pëlqyeshme të koordinimit të aktiviteteve dhe veprimeve strategjike të Shtetit të Kosovës me Shtetet e Bashkuara, por nuk dyshoj që vazhdon me qenë e fuqishme lidhja mes Kosovës edhe SBA-s. Unë i pash edhe deklarimet e ambasadorit të ri që tash është në Prishtinë. Ai kishte shërbyer edhe më herët pas luftës këtu në Kosovë dhe deklaroi që është në fakt miqësia më fuqishme e SBA-s në botë me shtetin e Kosovës, dhe kjo besoj që na bën krenar, por në njëjtën kohë na bën edhe përgjegjës për përgjegjësinë që duhet kemi institucionalisht për të ruajtur këtë miqësi dhe për ta përdorur në aspektin e promovimit të shtetsisë së Kosovës. Po, në fakt është deklarata që bëri bujë të madhe ajo e ambasadorit të ri amerikan që tha që është një miqësi e shëndosh, por natyrisht edhe ambasadori i ri, sikurse ambasadorët e kaluar, do të kemë punë me institucionet e Kosovës, duke marrë parasysh zhvillimet e shumta që po ndodhin në vendin tonë dhe lajmet e shumta që po prodhohen thuajse çdo ditë. Mbrëmje keni kaluar mesin e natës në Kuvendin e Kosovës në një seancë plenare të thirrur nga ju, zotri Hoti, është fjala për seancën lidhur me dështimin e liberalizimit të vizave dhe një rezolutë që e keni propozuar. Në fakt, pos një debati të ashpër dhe të gjatë që ishte, çka prodhoi tjetër seanca? Po qëllimi i seancës ishte që ne të debatojmë, që ta bëjmë qartë para qytetarëve edhe karshi koalicionit qeverisës që kjo situatë që është kriju nuk është në interesin më të mirë të Shtetit Kosovës, të institucioneve të Kosovës. Ka një kohë që vendi është në krizë institucionale, nga prilli e këndej, dhe duket pas një dyshim që kjo krizë institucionale është reflektuar në performancën e qeverisë, sepse kur nuk e ke një qeveri të shumicës stabile në kuvend, është e natyrshme që ngecin proceset e mëdha dhe proceset ndoshta edhe më të thjeshta, domosdoshmë, kur nuk ka mbështetje të nevojshme qeveria brenda kuvendit. Kjo është në fakt arsyeja që raportet edhe të Bashkimit Evropian tregojnë që zbatimi i marrëveshjes së stabilizimit asociimit në Kosovë është pak mbi 20%, pra të obligimeve që ne kemi marrë me mesazhet kryen gjatë vitit 2018. Kem pas dështim të antarësimit të Kosovës në Interpol, sigurisht nuk i heqim
ndikimin edhe të diplomacisë së Serbisë edhe të vendeve tjera që kanë pamundsuar antarësimin e Kosovës në Interpol, por ne nuk kemi arritur të marrim edhe votat e shteteve të fuqishme që na kanë njohur, siç është Japonia me Saudi edhe disa prej vendeve tjera. Pra kemi një ngecje, një dështim të diplomacisë së Kosovës që të jetë proaktive, ndërkohë që kretë kjo diplomaci tash është kthyer në defanzive, duke u rujt veç mos tërheqen njohjet, jo më që të kemi njohje të reja. Vendimi i fundit për liberalizim të vizave nga BE-ja, edhe ky vendim sigurisht në masë konsiderueshme është për shkak të agjendave politike që kanë vendet anëtare të Bashkimit Evropian, ka shi zgjerimit të tyre ose një vendimi për liberalizim të vizave për qytetarët e Kosovës, kur ata tash shpejt në prill maj përballen me zgjedhjet e reja. Por vërejtja jonë si opozitë është a jemi ne duke i kry obligimet tona shtetërore ka shi marrëveshjeve kontraktuale që kemi me Bashkimin Evropian. Këto kemi dhënë. Kushtet zotëri Hoti që janë kërkuar nga Bashkimi Evropian për hir të së vërtetës janë plotësuar. Nuk ka mbetur ndonjë kusht që e kanë kërkuar dhe nuk është plotësuar, ndonse kishte më shumë se të gjitha vendet e tjera Kosova kishte obligime për të përmbushur. Edhe nga qeveria kur ju ishit duke drejtuar pra qeverinë e vendit, edhe nga kjo qeveri dhe në të kaluar në është bërë punë vazhdimisht, po e thonë edhe zyrtarët e BE-s, të Komisionit Evropian, Parlamentit, që janë plotësuar kushtet, por në anën tjetër duket që jemi viktime një skepticizmi që ekziston, një hezitimi brenda disa vendeve kyçe. Tani, për hir të së vërtetës, duhet të themi që momentumin për liberalizim të vizave kemi humbur në vitin 2016, kur me dhunën e gaz është pamundsuar votimi i marrëveshjes së demarkacionit. Kjo është e vërteta. Edhe për sqarim të gjithë qytetarëve, atëherë qeveria ka pasur 87 vota, minus 10 votat e listës serbe që natyrshëm as atëherë dhe as tash nuk e kanë mbështetur demarkacionin. Koalicioni i qeverisë ka pasur 77 vota. Pra ka qenë pamundur pa votu një pjesë e opozitës për marrëveshje demarkacionit. Kjo është e vërteta pse demarkacioni nuk ka pas mundësi të shkojë përpara në qeverinë e kaluar. Në këtë mandat të qeverisës, pavarësisht zhvillimeve, ne si opozitë kemi votuar marrëveshjen e demarkacionit. Dhe kjo teknikisht i ka hapur rrugë proceset e liberalizimit të vizave dhe pritjet e qytetarëve kanë qenë pozitive sepse janë kriju pritje edhe nga veç zyrtarët e lartë shtetëror në Kosovë. Me disa vizita të vazhdueshme. Me disa vizita që kanë bërë zyrtarët e BE-s në Prishtinë, gjithmonë kanë qenë të jemi të kujdesshëm në dhënien e deklaratave sepse në fund vendimi është i vendeve anëtare veç e veç të BE-s, siç doli tash në fund të vitit, pra mos krijojmë pritje pa baza për qytetar. Pra, ato që po dëshojmë me thënë tek vizat është ne kemi plotësuar kushtet. E kemi humbur një momentum. Por tash është vendimi në masë madhe i BE-s, po plot për detyrave që ne kemi si institucione, si shteti i Kosovës, si qeveri, si kuvend, nuk është që kemi plotësuar. E përmenda më herët një fakt, në vetëm zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit. Po nuk ka qenë kusht për liberalizim. Është një listë e ligjeve dhe jo vetëm implementimi i atyre ligjeve, po dhe zbatimi i atyre ligjeve, lufta kundër korrupsionit, kundër ekonomisë jo formale, tek efikasiteti institucionale, plot gjërat e tjera të cilat ne duhet t'i plotësojmë. Jo vetëm se i kemi kushte për kashi liberalizimit të vizave, por sepse janë interes të qytetarëve. A është e padrejtë BE-ja me Kosovën kur bëhet fjalë për liberalizimin? Në këtë rast po, realisht është pa drejt, por ato që unë kam dëgjuar dje në kuvend është gjithashtu e papranueshme. Edhe dëgjua e udhëheqësve institucional në 2-3 javë të fundit kur ka shkuar deri në ekstreme që BE-ja është ka elemente të albanofobisë, ose dje në kuvend disa raste përmend që kanë skepticizëm për shkak të baza religjioze që kur asnjëherë historikisht nuk ka qenë ky problem. Mbesim edhe më tutje tek seanca e mbrëmshme, zotri Hoti, pas përfundimit të kësaj seance në orën 1 pas mesnate, kur u mbyllën gjitha debatet, kur përfunduan me kërkesën tuaj, u vendos që kjo të votohet ditën e njëjtë. Çka presni nesër? Sigurisht e keni parë rezolutën që e kemi propozuar. Tash
dakordimi I parë që duhet kemi, besoj brenda parlamentit, gjitha forcat politike, duhet jetë që vendi është në krizë institucionale. Çka nuk kupton kjo? Kupton që kjo qeveri nuk e ka shumicën në kuvend dhe nuk mund të funksionojë normalisht. Me procedura demokratike në bazë të kushtetutës, një qeveri që nuk ka shumicën në kuvend, nuk mund të shkojë matutje, duhet gjenën rrugë për dalë nga kjo situatë. Cilat janë ato rrugë? Rruga vetme janë zgjedhjet e reja. Por tash ne kemi propozuar këtë rezolutë dhe një të mahershme që ne nuk dëshirojmë ta bllokojmë vendin, nuk dëshirojmë të krijojmë, si më thënë, shkundje të institucioneve, hajde të ulemi në tërheqjes të bisedimeve, të gjitha forcat politike të dakordohemi për agjendën e aktiviteteve që duhet të ndodhin në vend për dalë nga kjo krizë. Që nuk kupton, të dakordohemi që të kalojmë ligje që janë të rëndësisë nacionale, le themi ligje për ushtrim, ose ligji I buxhetit për vitin 2019 një që të mos bllokohen institucionet në aspektin buxhetor, të caktojmë një datë të zgjedhjeve dhe të punojmë të gjitha forcat politike drejt asaj date të zgjedhjeve, pra të bëjmë përgatitjet e duhura që vendi të mos bllokohet. Pika e dytë e rezolutës kam pa që disa parti të koalicionit qeverisës kanë kërkuar që të ulemi ta harmonizojmë. Ne kemi dorëzuar të protokolluam atë rezolutë, kanë kërkuar që ta harmonizojmë. Unë do t'i takoj ata përpara seancës së nesërme për të pa cilat janë sugjerimet e tyre dhe për të pa nëse ka hapësirë vërtet për të gjetur një çutë të përbashkët. Ju dini qendrimin që ne kemi dhënë nga Këshilli I Përgjithshëm, por në veçantë në javën e kaluar në konferencën e rregull për media, ku ne kemi propozuar që të kthehemi në tërheqjes të bisedimeve me partitë politike parlamentare dhe të gjejmë një çutë përbashkët për dalë nga kriza, sepse jemi duke përballë me gjëra shumë të rëndësishme, fundamentale për shtetin e Kosovës, siç është themelimi I ushtrisë, dialogu me Serbinë, liberalizimi I vizave, për cilat kërkohet konsenzus I gjerë, sepse nuk është vetëm çështje e pozitës, por çështje komplete e përfaqësuesve politikë dhe ne jemi si liberalizimi I vizave duke dhënë kontributin tonë në këtë drejtim. Liberalizimi I vizave duket që është çështje e përfunduar sa e përket këtij viti. Nuk do të ketë paktën as futje në agjendë nga kryesuesja e radhës Austria, por kur jemi tek seanca dhe tek kërkesa që erdhi nga deputeti I APDK-s Blerta Deliu për harmonizim. Për çfarë harmonizimi bëhet fjalë? Çfarë prisni që do të harmonizoni nëse kemi parasysh gjithë ato debate që u zhvilluan kundër të paktën idesë tuaj që debatoni për dështimin në liberalizim? Nuk e di, do ta shohim tash në takimin që do ta kemi me kryetarët e grupeve parlamentare përpara seancës së nesërme në orën 10, të shohim çfarë kërkesa për harmonizim kanë ata. Pika e dytë e rezolutës suaj bën thirrje për dorëheqjen e qeverisë. Në fakt kjo është kërkesë legjitime dhe e kahamotshme e partive opozitare, por a nuk ju duket pak nëse mund ta quajmë e realizueshme, për të mos thënë qesharake, kërkesa për dorëheqje? Nuk është praktikë në Kosovë që një qeveri të jap dorëheqje veç pse kërkon opozita. Tash unë nuk e kisha të cilësuar ashtu. Kjo është kërkesë legjitime dhe në fakt veprim që duhet vijë nga vetë qeveria në momentin që qeveria e humb shumicën parlamentare. Ne jemi demokraci parlamentare. Kjo nuk kupton që në çdo moment qeveria duhet të ketë shumicën në Konventin e Kosovës. Pra ta ketë shumicën e qytetarëve në mbështetje. Në atë moment që nuk e ka atë shumicë, qeveria duhet të kërkojë rrugë për të formuar shumicën në Konvent. Cilat janë ato rrugë? Njëra prej rrugëve është një parti tjetër të bashkohet të qeverisë. Po është e qartë tani e një vit gati që asnjë nga qeveritë e opozitës po duket që nuk është e gatshme, spaku jo LDK-ja, që t'i bashkohet kësaj qeverie. Por cila po mbetet rruga e vetme për të krijuar qeveri me shumicë parlamentare, me legjitimitet demokratik. Ky vend nuk mund të qeveriset pa legjitimitet demokratik. Nëse nuk e ke shumicën e votave, s'mundesh me qeverisë me Kosovën. Kjo është duke ndodhur nga prilli e këndej. Nga prilli e këndej ne kemi bërë kërkesë, hajde të ulemi, të bisedojmë, ta nxjerrim vendin nga kriza, sepse jemi në një situatë shumë komplekse. Por ata nuk po vijnë për të biseduar për këtë. Qeveria është e pakicës, nuk e ka shumicën në kuvend, opozita është në anën tjetër, janë 10 votat e listës serbe që janë duke ja mundësu qeverisë që të vazhdojë qeverisë pa legjitimitet. Kjo është e vërteta. Pra, por nëse ja mundsojnë ata, pse po thoni pa legjitimitet? Ata janë deputet të zgjedhur. Ata janë deputet të zgjedhur, por nuk janë duke votu asnjë ligj në kuvend. Nuk janë duke bërë shumicën në kuvendit. Atë çka po bën lista serbe është nuk po e mbështet opozitën për të rrëzuar qeveri, por nuk është duke e mbështet qeverinë për të funksionuar normalisht.
Cili është faji qeverisë këtu që ata janë të tillë, a duhet i përjashtoj apo çfarë? Jo, absolutisht, jo të kërkoj legitimitet. Pra të gjej rrugë për të bërë shumicën në parlament. Shumica në parlament bëhet në këtë situatë vetëm përmes zgjedhjeve. Ndoshta tash e ka më të lehtë sepse po ka lëvizje në kuvend, lëvizje të deputetëve kanë fjalën. Mbajtjes së seancës së thirrur nga ju dhe vetëvendosja zotri Hoti parapriu një debat sa i përket nënshkrimeve të cilat ndodheshin në kërkesën tuaj që e dërguat në kryesi për mbajtjen e seancës. Bëhet fjalë pra për nënshkrimet e deputetëve të Alternativës Mimoza Kusari dhe Ilir Dedaj. U quajtët falsifikator, bile kishte zyrtar të pozitës të cilët filluan ta interpretojnë kodin penal të Kosovës duke ju akuzuar se keni bërë vepër penale sepse keni falsifikuar nënshkrimet e deputetëve. Në fakt, zotri Hoti, a mund ta sqaroni çka ndodhi dhe u quajtë edhe gabim teknik, kishte arsyetime që janë deponuar edhe më herët nënshkrimet, por nuk është që u ambushët shumë mendjen opinionit me këto arsyetime. Ne kam arsyetuar në lidhje të kryesisë edhe pastaj edhe në seancë kam sqaruar që ky ka qenë një lëshim teknik që është bërë gjatë procesit të dorëzimit të kërkesës. Ky ka qenë iniciativë nga grupi parlamentar i LDK-s dhe nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosur. Në momentin e dorëzimit të kërkesave është fut një listë e mëhershme e nënshkrimeve ku kanë qenë të nënshkruar edhe 2 deputete e Alternativës. Për të qenë kërkesa valide duhen 40 nënshkrime. Listë kanë qenë 42. Pra me ose pa prezencën në listë të 2 deputetëve të Alternativës, kërkesa ka qenë valide. Pra kam sqaruar që ka qenë komplet gabim teknik. E kam thënë shkresën në kryesinë e kuvendit, ku kam sqaruar që në vend që t'i bashkohet një listë tjetër në nënshkrimeve, është bashkuar listë ku janë përfshirë edhe këta 2 deputetë. E kam sqaruar me 2 deputetë e Alternativës. Keni biseduar me ta? Sigurisht. Edhe deputetët e Alternativës e kanë çuar shkresën në kuvend për të sqaruar situatën dhe besoj nuk ka asnjë dilemë që ky ka qenë një lëshim teknik që është bërë madhe në mënyrë të panevojshme për të zhvendosur debatin nga tema qendrore e kësaj seance. Vetëm nëse ju ua kam pranuar me lehtësi sepse në deklarimet që kishin në media 2 deputetët u pan të jenë të revoltuar dhe thanë që kjo është një shkelje e rëndë nga LDK. Nuk e di çka kanë deklaruar në media, po unë jam sqaruar me deputetët e Alternativës edhe ata kanë dorëzuar edhe me shkrim në kryesinë e kuvendit që ka qenë një gabim teknik, pra është dëshmuar që ka qenë një gabim teknik. Ndërkohë, kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se pas mbledhjes së kryesisë, tha se në listën e nënshkrimeve të sjellura nga LDK dhe vetëvendosja janë edhe nënshkrimet e 2 deputetëve të LDK-s, bëhet fjalë për deputetën Mjosa Osmani dhe deputetën Doruntin Maloku, të cilat janë në Amerikë. A ka ndodhur kështu, cila është e vërteta? Ne kemi nënshkrimet e deputetëve që i mbajnë edhe i dorëzojmë sipas nevojës që kemi në bazë të kërkesave që përdoremi brenda grupit parlamentar për çështjet që ngrisim në kuvend. Këtë rast vlen edhe kur nuk janë këtu. Në këtë rast deputetët janë nënshkruar, jemi konsultuar brenda grupit për të ngritur këtë çështje në kuvend dhe janë dorëzuar nënshkrimet e gjithë deputetëve të grupit parlamentar të LDK-s. Nuk ka asnjë lëshim procedural, nuk mund të komentoj se çfarë ka thënë kryetari i kuvendit ose kush do të shoh nëpër media. Si përgjigjeni kryetarit të kuvendit që tha se nuk do të lejoj prishjen e imazhit të kuvendit nga falsifikimet e tilla? Bëhej fjalë pra për ato nënshkrimet, gabimin teknik që ju e thatë se ndodhi me nënshkrimet e deputetëve Kusari Lila dhe Ilir Dedaj. Unë kam sqaruar këtë çështje edhe nuk i komentoj deklarimet e tilla. Mbeti që LDK po do t'ja prishë imazhin kuvendit. A nuk keni një përgjigje për këtë? Përgjigjja është e qartë, në sqarimet që kam dhënë deri më tash, këto nuk qëndrojnë as pak. Ka qenë një gabim teknik i bashkangjitjes së një shkresë në mënyrë të gabueshme, e cila nuk e ka dëmtuar kërkesën tonë, nuk e ka pranuar ai atë kërkesë, i kemi mbledhur edhe një herë në shkrimet dhe është marrë seanca normalisht. Para mbajtjes së seancës paraparë dhe të kërkuar nga ju për liberalizimin e vizave, ishte thënë që do të ketë një seancë, ishte paraparë pra një seancë që kishte të bënte me një rezolutë të propozuar nga Partia Social-Demokrate lidhur me dialogun. Thirrja e seancës nga ana juaj u quajt ndërhyrje në agjendën shtetërore, më pastaj u tha se po bëhet përblerje kohe nga opozita e kështu me radhë. Pse vendoset ta thënë seancën para asaj që ishte paraparë të mbajë për rezolutën e PSD-s? Po sepse kështu
kemi vlerësu që është në interesin më të mirë të qytetarëve që të bisedojnë pas një informate, pas një ngjarje që ndodhi një ditë më përpara sa i përket liberalizimit të vizave. Kjo është shumë e nevojshme që të diskutohet në kuvend dhe të rrihet një konsenzus se si të kalohet kjo situatë. Por jo për blerje kohë dhe ndërhyrje në agjenë shtetërore, siç tha kryeministri. Absolutisht, cila është ajo ndërhyrje në agjenë shtetërore. Duke pas pika të seancave nga shtatori e këndej. Që të mos kthehem në ato që thash më herët, sikur kjo qeveri ta kishte shumicën në kuvend, nuk do kishim marrë në këtë pikë, sepse ajo seancë e thirrur për në orën 5 me 20-30 pika të rani ditës, do ishte kry në shtator, kur ka qenë seanca e rregull, për mungesa shumicës parlamentare ka sjell kuvendin në këtë gjendje. Por gjërat kanë ndryshuar, zotëri Hoti, sepse PSD tash duket që është e gatshme nëse votohet rezultati i asaj që të bëhet edhe pjesë e ekipit negociator. Do të flasim pak më vonë për këtë, por tash seanca për rezolutën për dialogun ka mbetur të mbahet në ditët në vazhdim. Si do të veproni ju si LDK, natyrisht në koordinim me vetëvendosjen? Ne qëndrimin tonë e kemi dhënë disa herë. E para punës që duhet ndodh në Kosovë është legitimiteti i institucioneve që qeverisin në vendin. Nga prilli këndej, këto institucione nuk kanë legitimitet. Nuk e kanë mbrapa shumicën e deputetëve në Kuvend Kosovës, pra nuk e kanë mbrapa shumicën e qytetarëve të vendit. Me institucione të brishta, të pafuqishme, në mungesë legitimitetit, nuk mund të hyet në procese kaq të mëdha. Ne marrim përgjegjësinë tonë si parti politike opozitare që të kontribuojmë në procese të tilla të rëndësishme, të udhëheqim këto procese të rëndësishme, por duhet fillimisht legitimitet qytetar. Ne jemi duke punuar në këtë drejtim. Ne kemi aprovuar një platformë për dialog në strukturat tona të partisë, dhe asaj jemi duke ju përmbajt. Pika kryesore e asaj rezolutë është institucionet legjitime të vendit duhet të udhëheqin këto procese dhe duhet kemi qarta pritje që kemi nga ky proces. Tash unë po dëgjoj vazhdimisht përfaqësues partive tjera politike, nga PSD në këtë rast që ka propozuar një rezolutë, ose nga parti tjera që platforma dialogu bile kanë shku deri atje që me një draft që kanë parë nëpër media, sepse zyrtarisht nuk është dorëzuar ende në kuvend kjo rezolutë, që do të nxjerrët edhe ligj për dialog. Nuk e kam kuptuar logjikën e kësaj, po më lejoni të them që platformë për dialogun me Serbinë është kushtetuta e vendit. Nuk ka tjetër platformë. Çdo kusht që del jashtë kushtetutës së vendit, që derivon edhe nga në plot aspekte nga plani Ahtisarit, pasi le të shpallë shteti pavarur i Kosovës, veç mundohet kot. Edhe kjo platformë e PSD-s është e papranueshme? Unë nuk e kam analizuar. Keni parë? Nuk e kam analizuar në detale, po ju garantoj që kushdo që del nga kushtetuta e vendit, për neve, kushtetuta e Kosovës është platformë për dialog. Dhe ekipi i dialogut është qeveria dhe institucionet që marrin legitimitet qytetar. Pra, vetëm zgjedhjet e reja do nxjerrin ekipin e dialogut, sepse do jepnin legitimitet. Ne jemi bërgati që në zgjedhjet e reja ne të garojmë, të kërkojmë mbështetje qytetare dhe të ndërtojmë koalicione sa më të gjera për të udhëhequr me këto procese. Pra për ta thjeshtuar, platforma për dialog është kushtetuta e vendit. Ekipi për dialog është qeveria me legitimitet qytetar. Dhe gjithçka tjetër që mund të votohet eventualisht nëse PSD bashkohet në ekipin negociator, për ju është e papranueshme? Ne do të luajmë rol konstruktiv në brenda institucioneve, si gjithmonë. Ne kemi 25 deputet, 25 vota në Kuvendin e Kosovës, përmes tyre ne do të shprehim qëndrimin. Nëse kanë fuqi politike me çu përpara procese kaq të rëndësishme pa LDK-n, është çështje tjetër, po nuk besoj që këto procese kaq të rëndësishme mund të shkohen përpara pa një konsenzus të gjerë politik. Kushdo që mendon që mund të lë anash forca të rëndësishme politike, siç është LDK, nga botra, sepse këto gjëra nuk shkojnë ashtu. E si mund të flitet për një konsensus kur ju kërkoni zgjedhje dhe qeveria nuk është e gatshme as të diskutojë për temën e zgjedhjeve, vetëm ta bëjë ekipin të cilin e ka tashmë të propozuar nga qeveria e Kosovës, pra nga kuvendi? Patë le ta bëj. Po jam duke provuar nga prilli i këtij viti për të bërë ekip për dialog me Serbinë dhe nuk kanë asnjë mundësi që të shkojnë përpara, sepse nuk kanë fuqi politike, pra s'kan legitimitet. U tha që bashkëkryesues në ekipin negociator do të jetë edhe kryetari i PSD-s shpend.
Ahmeti, do ta lehtësoj këtë punën pak për mundësinë e arritjes së një konsensusi? Jo, sepse involvimi i tyre i PSD-s këtë proces nuk i siguron legitimitet qeverisë për të çuar përpara këtë proces. Pse? Sepse nuk ka legitimitet demokratik, nuk ka bazë për të çuar përpara. Thash më herët, por i ka votat PSD-ja në kuvend. Ekipi negociator janë institucionet të dala nga zgjedhjet e lira që kanë fuqi politike, që kanë legitimitet demokratik. Dhe PSD-ja e ka zotëri Hoti votat në kuvend, dhe ekipi do të votohet në kuvend. I bën që mund ta legjitimojë ekipin e propozuar nga qeveria. Të shohim se si do zhvillohen ngjarjet. Unë ju garantoj që ne nuk do sillemi as si AK e nisma e si PSD në këto procese, nuk do gjujmë as gas, as dhunë nuk do të përdorim, por do ta japim qëndrimin tonë si forcë politike kryesore në vend. Nëse mendon dikush që këto procese shkojnë përpara pa u dakordu me forcën politike kryesore në Kosovë, e ka gabim dhe do të mbeten gjysmë rrugës, pastaj do kthehen prapë për mbështetje tek ne. LDK nuk është e gatshme në asnjë variant të hyjë në këto matematikat e bashkëpunimit të mundshëm me qeverinë. LDK kërkon vetëm zgjedhje të reja. Jo. Ne jemi duke kërkuar të ulemi bashkë të nxjerrim vend nga kriza. Edhe për dalë nga kriza, vetëm zgjedhje të reja prodhojnë një qeveri legjitime. Ky është algoritmi i veprimeve që duhet të ndodhen. Nëse dikush mund të shpik veprime tjera që sigurojnë legjitimitet të qeverisë, ajo është çështje tjetër. Ne keni drejtuar kërkesë zyrtare partive për këtë, apo vetëm në seanca dhe para mediave për i ftoni? Ju dini tërheqjen e partive politike që kemi filluar në maj të këtij. E kam fjalën tani, tash shpartyr zhvillim. Po, të cilat kanë vazhduar 3 ose 4 janë marrë deri në korrik, edhe në javën e kaluar pas mbledhjes së Këshillit të Përgjithshëm, kemi dalë zyrtarisht, publikisht, ju kemi kërkuar partive politike që le të ulemi në tavolinë e bisedimeve. Përmes seancës së djeshme, dhe rezolutës që kemi propozuar, e kemi formalizuar këto bashkë edhe me vetëvendosjen. E kemi formalizuar këtë kërkesë të 2 partive opozitare, ka shi gjitha partive tjera parlamentare që hajde të ulemi në tavolinë të bisedimeve dhe ta gjejmë një zgjidhje që nuk e dëmton vendin, nuk i dëmton procesin vend. Nëse përgjigjja e tyre nuk është pozitive, çfarë mund të ndodhë, të vazhdojë kjo situatë? Unë besoj që është e dëmshme për vendin të vazhdojë kjo situatë, sepse çdo ditë që kalon më shumë në këtë krizë institucionale janë duke u dëmtuar procese të rëndësishme edhe kualiteti i jetës së qytetarëve. Gatishmëri për të shtyrë përpara procesin e dialogut dhe për të arritur një konsensus kanë shprehur me gjasa dhe një pjesë e shoqërisë civile. Dje u raportua që publicisti Veton Suroj bashkë me drejtorin e KFOS-it Luan Shllaku kanë takuar krerët e koalicionit qeverisës Haradina e Veseli, ndërkohë që sot kanë paralajmëruar takime edhe me liderët e tjerë, përfshirë edhe kryetarin e partisë suaj, zotrin Mustafa. Nëse hipotetikisht, po themi në bazë të zhvillimeve, propozohet që zotri Veton Suroj të jetë kryesuesi i delegacionit të mundshëm të qeverisë për bisedime me Serbinë, ndonëse se ai e ka mohuar një gjë të tillë. A është e pranueshme për LDK-n kjo? Po tash lëni më thënë që unë asnjëherë nuk përgjigjem për situata kështu hipotetike. E para, e dyta, unë besoj që në dialogun arshëm me Serbinë ne nuk do të hyjmë në biseda për të rishikuar shtetin e Kosovës. Që nuk kupton që ne në këtë proces të dialogut duhet të përfaqësohemi përmes institucioneve të vendit, përmes përfaqësuesve që kanë legjitimitet qytetar demokratik, edhe mandej krejt ekspertiza, sepse këta që po i përmendi ju, kanë ekspertizë shumë të madhe në procese të rëndësishme tash e 30 vjet. Krejt ekspertiza dhe shoqëri civile, edhe fushës akademike, edhe ekspertëve tjerë të pavarur duhet të shfrytëzohet, të përfshihet në ekipën që do të dialogojë me Serbinë. Por ta kemi qartë, nuk jemi duke dialogu për të rishkru kushtetutën e Kosovës, as për të ribërë shtetin e Kosovës. Pavarësia e Kosovës është shpallë në vitin 2008, e kemi një kushtetutë që ka derivuar nga plani i Ahtisarit, është një kontratë që ne kemi pas me miqtanë ndërkombëtar, cilë na kanë pranuar shtetësinë e Kosovës, me këto kushte që janë të reflektuara në kushtetutën e. Por ky që atyre në proces nuk nënkupton zotëri Hoti që do të bisedohet për ribërjen e shtetit të Kosovës. Ato që po mundohem të thonë është që pas 10 vite shtet t'i kthehemi ekipeve negociuese sikur në negociatat e Vjenës
mendoj që nuk është e shëndetshme për demokracinë në vend dhe për qëndrueshmërinë e shtetit të Kosovës. Atë që po mundohem me shpjegu para jush është që na duhen institucione të fuqishme që flasin në emër të qytetarëve të Kosovës dhe që krijojnë atë konsenzusin jo vetëm politik, jo vetëm brenda partive politike, por komplet në shoqëri. Dalim bisedojmë me media, me institucione arsimore, me shoqëri civile, me institucione akademike, me qytetarë, me rini, me biznes dhe me tjera për nevojën që na duhet një marrëveshje me Serbinë për të përmbyllë çështjen e konsolidimit të shtetësisë, por duke vendosur vija qartë. Ju keni pa rezolutën që e kemi kërkuar në fillim të shtatorit, që ka qenë përgjigje ndaj veprimeve jo kushtetuese të presidentit për të involvuar në procesin e dialogut dhe për të biseduar për çështjet të kufive. Ajo është vija kryesore e kuqe në procesin e dialogut me Serbinë. Pa pas vija të tilla të kuqe që praktikisht duhet derivojnë të gjitha nga kushtetuta e vendit, unë nuk besoj që ka qartësi të nevojshme në këtë proces. Dhe nuk është vetëm puna e individit që është presidenti thashë duke drejtuar delegacionin, siç po ju akuzojnë dhe po ju drejtohen juve si LDK. Me që gjasat për arritjen e një konsensusi brenda aspektit politik të pozitës dhe opozitës janë të pakta, zotri Hoti, duke parë këto qëndrime diametralisht të kundërta. Me që s'po u shkon mirë me pozitën sa i përket marrëveshjes dhe konsensusit, me partnerin tuaj në opozitë vetë vendosin keni bashkëpunim të mirë. Kjo po shihet sa herë që po bëhet fjalë për ndonjë harmonizim të qëndrimeve tuaja brenda kuvendit të Kosovës, gjithmonë ka një dakordancë të plotë. Por a mund të flitet nëse ky bashkëpunim po ecën mirë, a mund të flitet për një bashkëpunim të ardhshëm qoftë para zgjedhor bashkëgarues në zgjedhje, qoftë pas zgjedhor në zgjedhjet e mundshme eventuale që do të mbashin? Pra po më pyetin për situata hipotetike që e kam, jo që nuk dua, por e kam vështirë se nuk mund të them një gjë për cilën imagjinohet edhe me imagjinuar si mund të jetë. Vetëm për t'ju ndërhyrë një sekond, zotri Hoti. Mbrëm shefi i grupit parlamentar të vendosjes, zotri Konjufsa, e ka thënë që gjitha bashkëpunimet e juaja brenda kuvendit po çojnë në atë drejtim. Ato që mund të them tash në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, që bashkëpunimin në kuvend me lëvizjen vetëvendosje kemi shumë mirë. Çdo nismë që fillojmë e gjejmë rrugën se si të bashkëpunojmë dhe si të shojmë përpara ato nisma, cilën gjë nuk mund ta them për PSD-n. Duke pasur parasysh rrjedhën e zhvillimeve dhe kërkesën duhet vazhdueshme për zgjedhje, a mendoni që vërtet mund të kemi zgjedhje të shpejta të parakoshme, duke pasur parasysh edhe faktin që tashmë institucioni kryesor për organizimin e zgjedhjeve është jo funksional. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk është në përbërje të plot pas kërkesës për interpretim që presidenti e bëri në gjykatën kushtetuese. Po tash janë dy alternative përpara neve, ose të akordohemi për të shkuar në zgjedhje, për të nxjerrë vend nga kriza, për të pasur institucione stabile, të qëndrueshme, që marrin përsipër proceset të rëndësishme, ose vazhdon kriza në cilën jemi. Këto janë dy alternativë. Ne nuk jemi parti as e dhunës, as e ndoshim, ne do të bëjmë presion vazhdimisht që të dakordohemi për të nxjerrë vendin nga kriza. Tash Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nga muaji prill këndej nuk është në përbërje të plot për shkak të insistimit të presidentit të shkuqësh në gjykatë kushtetuese. Para disa ditë unë kam pa që gjykata e ka hedhur poshtë kërkesës së të papranueshme. Tash ne presim që presidenti në përputhje me kompetencat kushtetuese të tij të emëroj anëtar të gjykatës e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sepse s'pakon një deputet, sa di, dhe ka plot këshilltar komunal në për shumicën e komunave të Kosovës që presin 6 muaj, 7 muaj për të certifikuar nga KQS-ja. Në anën tjetër, qeveria po ndihet me fort se kur pavarësisht kërkesës suaj, sidomos pas vendosjes së taksës 100% për Serbinë. Ju si Lidhja Demokratike e Kosovës në fakt u interpretua një qëndrim i juaj, nuk e dini se është zyrtar ose që jeni kundër taksës 100% ndaj prodhimeve serbe dhe të Bosnjës së Hercegovinës. Tash në me sqaru kështu, për të çu përpara agjendën shtetërore të Kosovës, një qeveri normale, e fuqishme, legjitime, ka një listë të veprimeve që duhet të ndërmarrë. Përdorimi më aktiv i diplomacisë, bashkëpunimi me partnerët ndërkombëtar, insistimi në përdorimin e fuqisë që ka ata zonë seftës,
presioni që duhet bëhet në Bruksel, kërkesa për të koordinuar aktivitet me miqt kryesor ndërkombëtar, me Gjermaninë, me Francën, me Anglinë, me SBA-t në veçantë dhe me vende të tjera, edhe në fund të listës së masave që një qeveri e përdor për të ruajtur dhe për të mbrojtur sovranitetin e vet, integritetin e vet si shtet në arena ndërkombëtare, është kjo që është përdorur. Dhe është përdorur për mendimin tim, edhe si ekonomist, një masë minore ekonomike për të mri një qëllim të madh politik. Nuk kemi dalë kundër takse, ato që kemi vlerësimin tonë që kemi dhënë, kritiket që kemi dhënë, është kjo çështje do ishte dash të diskutohet pak më gjatë. E para, diskutohet me forca tjera politike në Kuvendin e Kosovës, nxjerr Kuvendi i Kosovës një rezolutë se si të përballemi me si më thënë, thojza agresionin e Serbisë ndaj shtetit të Kosovës në arenën ndërkombëtare. E para, e dyta, të përgatitet një plan i qeverisë si të merrem me pasojat e vendimeve të tilla, dhe e treta dhe më e rëndësishme është të dakordohemi me partnerët tonë ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian në veçantë. Para 2 ditë ishte në Prishtinë komisioneri Han, dhe kishte kritike bukur të rënda, presione bukur të rënda kashi qeverisë Kosovës për kundër kësaj takse. Pra, janë veprime legjitime të qeverisë shtetënore, por që do një koordinim pak më të mirë, një plan pak më të mirë dhe një harmonizim edhe një dakordizim me partnerët kryesorë ndërkombëtar. Të gjitha veprimet që kemi marrë në shtetin e Kosovës për të konsoliduar shtetin e Kosovës në region, në botë, për antarësim, gjithkund në procese të rëndësishme, ne kemi bërë bashkë me miqtë ndërkombëtar. Pa e pas mbështetjen e tyre, nuk mund të shkojmë përpara. Që nuk kupton, që në këto procese duhet të kemi ata krah neve. Tash mos e shfrytëzoj Serbia këtë situatë që të viktimizohet, të viktimizoj serbët brenda Kosovës për shkak të kësaj mase. Megjithatë, qëndrimi do të vazhdojë mbetet i njëjtë sepse qeveria po këmbgul që nuk do ta tërheqë taksën. Kjo është një temë tjetër që do të na merrte edhe një orë kohë për të folur për të, edhe si profesionist i ekonomisë, por edhe si zyrtar politik. Kaq kishim kohë për këtë bisedë. Ju falenderoj shumë që na mundsuat intervistën, zotri Hoti. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar të Radio Televizionit të Kosovës, kjo ishte intervista për studion e Hapur. Biseduam me shefin e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotrin Avdullah Hoti. Ne ju falenderojmë për vëmendje dhe miru takofshim në emisionin e radhës.